Ka përfunduar asfaltimi i aksit drithas poshtë vlloçisht, një investim ky i shumë pritur nga banorët për shkak edhe të qarkullimit të tyre në këtë zonë. Pas ndërhyrjes me kanalizime në fshatin vlloçisht, rrugët e këtij fshati ishin të amortizuara me gropa e baltë e për këtë rikonstruksioni kësaj rruge ishte i domosdoshëm. Investimi ka përfshir rrugën nga fshati drithas poshtë e deri në qendër të vlloçishtit dhe nga qendra deri te rruga nacionale, ndërsa pjesa e qendrës do të financohet me fondet që do të kursehen nga prokurimi këtyre investimeve. Edhe vetë banorët janë shprehur mjaft të kënaqur për punën e kryer, ndërsa kanë kërkuar edhe sistemimin e një kanali në anë të rrugës. Jemi shumë të kënaqur me këtë rrugë që na bën. Paka shumë mirë e shtruar, edhe jemi të kënaqur si lagje, si fshat, si... Si ishte më përpara? Ishte gropa, ishte shumë e dëmtuar, e shëmtuar rruga, të ashtu shtruar, do me thëmë, jemi të kënaqur, jo. Po këtë kanalin, nëse për kanalin, të kemi qikë si vështirë kështu. Për kanali e shku, ja, e rënua, shku, kemi adhe fëmive, na bje fëmija këtu. Ta bejnë, ata e disi të ta bejnë. Aktualisht puna është duke vjuar për shtrimin me plakat të trotuareve, ndërsa pritet që së shpejti të asfaltohet edhe një pjesë e vogël e këti aksi.